Pas nxjerrjes nga arkivat e Institutit të Historisë, prekomandohet të kenë qëndruar që në vitet 45-50, kur edhe supozohet të jenë përkthyer në Shqip, e shohin për herë të parë ditën e botimit kujtimet e një prej figurave më të rëndësishme të rilindjes shqiptare, Syrja Bej Vlorës. Syrja Vlora ka qenë deputet në Parlamentin Osman si dhe drejtori përgjithshëm i doganave osmane. Më pas ka shërbyer edhe si ambasador i Shqipërisë në Vjenë në vitin 1914. Për shkak të sistemit komunist i cili i mbajti të fshehura këto dorëshkrime nga publiku, nuk njihet as përkthyesi i tyre. Inicialet AA në njërën prej fletëve dhe përdorimi një farë jargoni jugor, i bën historianët të mendojnë se mund t'i përkas vlonjati të njohur të letrave, Ali Aslani. Libri u përgatit për botim nga akademiku Marenglen Verli dhe studiuesja Ledja Dushku. Ishte njeriu i preferuar nga Vjena për të realizuar në momentet që shpërtheu lufta ballkanike një shtet shqiptar autonom ose të pavarur. Dhe hapat e para në agjentën e Vjenës, në agjentën e ministrit të jashtëm Bertort janë ndërmarrë pikërisht nëpërmjet Syrja Vlorës. Një risi kjo ndoshta e perifrazuar kaq fort, sepse deri në sot është kuptuar si kur çdo gjë është bërë në linjën e rrugtimit të Ismail Qemalit. Nga fundi i sundimit Osman deri në luftën e Vlorës, nuk është thjesht një libër kujtimesh. Autori ka pasqyruar në të dhe biseda të rëndësishme me vendase të huaj të zhvilluar nga ai vetë, letra e telegrame të dërguara apo të pritura prej tij, shënime të rëndësishme për njohjen e procesit historik, informata e të dhëna që shpesh herë nuk gjenden në shkrimet teknokratike historike. Syrja Vlora ka jetuar e punuar pranë elitës politike të kohës, por ka patur kontakte dhe njohje me shumë persona të rëndësishëm edhe në botë. Vllai i tij ishte kryeministri i fundit i Perandorisë Osmane para se të ndodhte revolucioni gjon-turk në vitin 1908, ndërsa Ismail Qemali ishte kushëri, por edhe një prej rivalëve të tij politik. Në kujtimet e tij gjenden shumë të vërteta historike dhe interesante, disa prej të cilave të panjohura më parë, mbi ngjarje të rëndësishme të kohës, si dhe figura nga më të shquarat në vend si Ismail Qemali, Esat Pashtoptani i cili ishte dhe kunati i tij, Prengbip Doda, Ahmed Zogu e tjerë.